A din Apokalipsi me sorrat më dha, ja, sen. Tani, pja apokalipsi del... Ore, bo më preke! Po, pja apokalipsi del... Si, Egli, po, del pja apokalipsit, pja apokalipsit që shë djali mjetër. Egli, e jashtë, si kalove jashtë? Ti valla i mirë që është që është i pova desene dy tripa prej me Eglia a të kanë lëndu shumë a e kallzëm xhaxhai çaj çaj kallzoj xhaxhai çaj ça pove valla i pova xhaxhi desene që më kanë lëndu a po e kur ta fut tuf edhe vjen shpërhap senën apo shpe Pasha për Pse je kështu? Po pasha për një po. Tregojnë që qaj. Në vallaj. Po e di moj. Gjithë gocave në shpi, di, jau... Nuk jau kuptoj dot, do me thënë, atë që në as nuk i gjykoj. Po kur nuk e kam kuptu si mund ta kenë parë Laertin me atë sy që e kanë pa, sinqerisht ta them. Nuk e di mua, e para njëherë të thonë që është i bukur, mua nuk më duket Laerti, më duket, më duket fiks si, duket si prindi im. Është mosha babit tim, për 4 vjet bën sa babi im. Loja ti më respektimin apo shpejt, po, po, po. respektimi a ki ftoft. Vajzat vdesin për Laertin. Gocat. Më thënë ka një kështu për Laertin. Më duket si babi im, më Është Anuçi, më. Për 4 vjet. Më Nuçi i thrasin babit tim shkurt. Shoqëria vetë. Ky është Anuçi. Për 4 vite bën moshën e babit tim. Të betohem nuk, nuk arrij dot ta, ta shoh me një sy tjetër. O ti, po a e të kuptu pse, a e din pse, po ti a se din pse, a? Po unë më ne kom qitë këtë lojë mërë, se sa i shike mesazhet mërë, e ki ftoft, qysh don, princesha ime, t'ja pu dorën Gerta Gixharit, ta o shpirti, ty e nejt gati, e ka po që qështu fitohet publiku. Për interes e ka bo, pse se bën mo? Pse se bën mo, po e qiti Valbonën kokë me kokë, tradhtin, të dua dhe fut ja futi.